Java 7 e kategorisë superiore nisot me takimin interesant Dinamo Kuksi, i cili do zhvillohet në orën 19:45 në stadiumin Air Albania në kryeqytet. Për të folur për këtë takim, do zhvillohemi intervistë me Arjan Pisha, ish futbollist i Dinamos, por edhe disa skuadrave të tjera në superiore. Përshëndetje. Përshëndetje Drilon. Ndërkohë në lidhje paralele kemi Ylli Shametin, ish futbollist i Kuksit, me cilin ka fituar edhe titullin e kampion, por gjithashtu pjesë e disa skuadrave të rëndësishme në superiore. Ylli, përshëndetje. Përshëndetje, Ylli. Atëre e nisim me Arjanin. Dinamo vjen në salonet e mëdha të futbollit shqiptar, ka pasur prezantime pozitive në start kampionatit, por ajo humbja me Vllaznin duket sikur ka ndikuar negativisht tek Dinamo vitët. Megjithatë, ndeshja me Kuksin është shumë e rëndësishme. Ju si e shikoni? Me thënë të drejtën, Dinamo ka bërë një start mirë. Në radhë parë më vjen mirë që është kthyer në elitën e futbollit shqiptar për një sezoni dhe një kohë shumë gjatë. Dhe është gjë e mirë që një ekip i madh apo një emër siç është Dinamo është rikthyer prapë në superior. Unë mendoj që mbasi në nisjet mirë që ka bërë, pavarësisht se ka pasur disa licenca, mendoj që ekipi ka qenë i konsoliduar me disa cungime të vogla, por besoj që Dinamo do të jetë në rrugën e duhur gjatë kampionatit. Pavarësisht se është kampionati gjatë, mendoj që duhet t'i japim më shumë akoma kohë. Për sa i përket ndeshjes sotme me Kuksin, është një ndeshje shumë e fortë. Fatikisht Kuksin e kam parë në disa ndeshje dhe më ka pëlqyer shumë loja. Atyre është nga të vetmit ekip që më ka pëlqyer loja pothuajse e kampionatit shqiptar, është i vetmi ekip që bën një futboll shumë të bukur, bën një futboll të qartë, krijon raste, disa problematika të vogla në mbrojtje, por më ka pëlqyer shumë. Do më vinte mirë, do më vinte shumë mirë sikur këtë ndeshje ta fitonte Dinamo, që paga shumë të ngjitesh me grupin e rivalve dhe të jetë sa më e denjë për të konkuruar deri në fund. Por ja të dëgjojmë se çfarë do na thotë Ylli, i cili është një mbështetës i Kuksit për shkak të arritjeve që ka pasur me këtë skuadër. Ekipi Longos ka pasur prezantim dinjitos në këtë fushat duke befasuar me futbollin sulmues që aplikon. Pa diskutim që Kuksi si vjet po bën lojë shumë të bukur, ka disa probleme në fazën defensive, ku u evidentuan më shumë në ndeshje me Durrësin, por vazhdimësia e mirë në loj, ndeshje pas ndeshje, të jep edhe një loj optimizmi për të parë Kuksin në nivellet larta në këtë kampionat. Duke ju referuar ndeshjes së sotme, pa diskutim që është përballë një Dinamo, që është e mirë organizuar, që nga presidenca deri tek lojtari i fundit, ka bërë shumë mirë në start, por nuk i duhesh ajo humbje me shumë gola në shkodër, dhe mendoj që hijet të tilla në momentet e caktuara nuk duhet të ndodhë një ekipi që synon gjithmonë krijon, por i lejohet sepse është formatuar shumë herët dhe pas shumë kohësh shikojmë një Dinamo që pa diskutim që e ka vendin tek më të mirët e Superligës shqiptare. Okej, okay, mirë, Arjan, si një ish mbrojtës e njëni mirë këtë repart, Dinamo ka pësuar 8 gola. Çfarë duhet bëjnë më mirë që t'jenë më të sakt në këtë repart? Në përgjithësi, Dinamo pësoi 6 gole vetëm ndeshje me Vllaznin. Unë e pasha të ndeshje pothuajse që nga fillimi. Më vjen keq mënyra se si u pëson ato gola, pothuajse një mbrojtje në ekzistencë, një mbrojtje pa organizim, një mbrojtje ose një ekip më mirë, do thoje pa një lider në mbrapa vi, që të orientonte ekipin. Dhe mendoj që një humbje të tillë nuk është bërë Shameti, që bëhen kënë 6 gola dhe ekipi duhet të demoralizohet. Për mua, më mirë që ndodhin në njerë këta rastet të tila, që ekipi të ketë mundësi të korrigjoj të gjitha ato gabimet që ka shfaqur gjatë gjithë kësa ecurie. Shpresoj që mos të arrijë aty, por ka koma punë për të bërë. Kështu që është një ekip i ri, një ekip i ri formuar, dhe mendoj që duhet t'japim pak kohë, dhe shpresoj që do të bëjmë më të mirën. Okej. Do të ngjitë sa më lart. Për ta lidhur diskutimin edhe me Kuksin, Ylli, ka pasur vërtet performanca të mira Kuksi, por kush ai lojtari që të ka surprizuar më tepër në këtë start kampionati? Sigurisht mes fushash ai reparti që ka Kimi, por edhe sulmi, të gjithë kanë qenë produktiv përpara portës duke dërguar topin 13 herë në rjet.
Shiko, faza ofensive Kuksit del shumë lirshëm përpara dhe po të shikojmë gjitha ndeshjet i ka krijuar shumë raste në portën kundërshtare. Unë thash atje ku çdojnë ata në momentet e caktuara, besoj edhe nga mos eksperjenca në fazën defensive, nuk ka të lojtarin lider që ta drejtoj ashtu siç duhet atë repart. Mendoj që ka lojtar, nuk i mbaj mend gjithë emrat e lojtarëve tani, po mendoj që lojtari para mbrojtjes Torres, Lucas, më fal, krijon shumë ekuilibra në të dyja fazat e lojës. Gjithashtu janë edhe dy vëllezërit ai i cilit kombinojnë mirë me njëri tjetrin edhe ndihmojnë njëri tjetrin. Pa diskutim, duke mos hequr edhe meritat e tyre, sepse në fund të fundit gjelbërimi ka eksperiencën edhe që jep edhe viti dytë si vjet te Kupsi. Së bashku dhe me Shqiprimi në atë gol që shënoi kundër Vllaznisë, janë në top form dhe janë në gjendje psikologjike shumë të mirë. Dhe kjo do jetë besoj një ngarmë të fortë të këtij Kuksi sot që do luaj kundra Dinamos, sepse në gjendje psikologjike kanë kaluar atë ngërshin që patën me Durrësin, besoj janë rikthyer në shinat e Durrës për të synuar jo vetëm sot fitoren pa diskutim, por duke i parë dhe me më optimizëm drejt kreut të tabelës. Dhe unë besoj që Kuksi fiton sot. Okej, të dy keni qenë mbrojtës se njëni mirë këtë repart, por duat e shpjutja për të dy. Si mund fitohet kjo ndeshje? Duke qëndruar i të requr, apo duke sulmuar kundështarin? Si Kuksi, ashtu edhe Dinamo, janë skuadra që i pëlqen të luaj në sulm? Për mua është po Arjan. Shiko, un jam kundra ekipit defensiv, jam kundra lojës në mbrojtje. Un nuk mendoj se të luash në mbrojtje do ta fitosh një ndeshje. Un mendoj që ekipi do të përgatitet mirë për sulm, por do të jetë i kujdesshëm. Mendoj se trajneri i Dinamos apo edhe trajneri i Kuksit mendoj që kanë studiuar ekipet njëra tjetrën. Dhe mendoj që duhet të blokojnë lojtarët ose sulmet e Dinamo në këtë moment që po flas, duhet blokojë sulmet mënyrën se si luan ekipi Kuksit. Unë në thashë pak më parë që ekipi Kuksit ka një lojë sulmuese shumë të mirë dhe më ka pëlqyer shumë. Këtë duhet bëj Dinamo që mos i le shumë hapësira dhe po të njëjtën lojë do të bëj edhe Dinamo. Por do të jenë shumë të kujdesshëm, sepse shumica ndeshjeve dhe 80% e goleve që bëhen nga ekipet kundërshtare vijnë për gabimet dhe për gabimet e mbrojtësve. Mendoj që do të jetë një ndeshje e fortë rehab. Shpresoj që të fitojë Dinamo, kam dëshirë sepse kam kaluar 10 vite në ekip me eksperiencë të bukura. Dhe i uroj një fitore dhe të shkojë sa më lart, sa më parë. Ok, shkurtimisht edhe Ylli? Unë mendoj që pa diskutim të dyja skuadrat duhet jenë në ekuilibër gjatë gjithë kohës, pavarësisht se kundërshtarit do luash. Unë mendoj që Kuksi pa diskutim që është pak më i avantazhuar në mënyrën se si del përpara në ofensivë dhe mënyrën se si ai e mban topin, përqindjen e topit, dhe mendoj që do kemi një Dinamo më të tërhequr dhe më në mbrojtje. Vetëm në këtë lloj mënyre mund ta përballoj besoj sot Kuksin. Nuk e di se nëse trajneri i Dinamos mund ta përballoj ose ka përgatitur ndeshjen në front të gjerë, domethënë ball Kuksin, por mendoj që ajo që thash më përpara, rrjedhshmëria që ka në fazën ofensive Kuksi të bën që ekipet kundërshtare të tërheqin pak në mbrojtjen e vet. Dhe pa diskutim që në 20 metrat e fundit janë edhe cilësitë e lojtarëve individual. Nëse do gabojnë, mund të ndëshkojnë, dhe nëse nuk gabojnë, atëherë japin zgjidhjet disa situatave që mund të jepet nga kundërshtari. Ylli, shkurtimisht, ku shikon Kuksin në këtë sezon? Është investuar Pero Peçi, shoku juaj, ka bërë një merkato cilësore, por rivaliteti duket i madh në këtë fushatë superiores. Janë shikoj 4-5 skuadra që do vazhdojnë rrugën, pa diskutim që nga java në javë mund të ketë lëvizje në përvendet saktuare dhe secila mund të bëjë dhe humbje dhe fitore, por shikoj një Kukës me shumë lojë të bukur, me shumë vlera apo me shumë cilësi në fazën ofensive,
dhe një Kukës që kryon shumë raste, por mos eksperienca besoj në repartin defensiv, mund të qedoj vetëm në këtë moment. Nuk i di edhe në janar mund të bëjnë ndonjë ndërhyrje, por mendoj që deri tani kanë bërë një diçka shumë të mirë dhe mendoj që duke u rikthyer në fushën e vet, besoj që shumë shpejt rikthehen në Kukës, do jetë një armë më fort pranë tifozave që ky klub të marrë sa më shumë rezultate. E qartë. Mirë, Arjan, shkurtimisht, eksperienca është një element shumë i rëndësishëm dhe pa diskutim që ka rolin e saj edhe tek Dinamo, por me investimet që janë bërë merkatu, me grupin që është, ambicet e presidencës janë të mbëlla në këtë sezon, duan titullin kampion dhe minimalisht pjesëmarrjen në Europë. Por ju si e shikoni këtë Dinamo? Shkurtimisht. Me tërmend që investimet janë të mbëlla dhe është drejt që presidenca të pretendojë për kampionata apo qoftë për kupat e Evropës. Por duhet të jetë me duke parë dhe qartë apo mendoj që i duhet ndërhyrje në ekip, sepse në një ekip të mirë që të përmendosh për titull kampion duhet të kesh disa lojtarë me përvojë, duhet të kesh një grup boshti që për momentin tani për tani është shumë e vështirë sepse Dinamo, siç e thanë edhe sapo, është reformuar si ekip. Unë mendoj që Dinamo duhet të marrë ndeshjet një nga një me radhë, të bëjmë më të mirën për atë ndeshje që ka, pastaj të mendoj për ndeshjet e tjera. Dhe duke filluar që sot, nëse Dinamo mendoj që nëse këtë ndeshje do ta fitoj, them sepse ka për të ngjitur lart. Mirë, ishte kënaqësi t'ju kisha në Sport Magazin. Faleminderit Ylli Shameti dhe Arjan Pisha. Faleminderit.